Alë bidhima është njëri prej konkurentëve më të dashur të emisionit për putën. A i fitoj zemrët e një numri të madhë të publikut për shkak të sjelljeve të ti. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ai ishte shumë i dashur për të gjithë edhe brenda emisionit dhe kishte mjaft takime dhe diskutime interesante. Por edhe Albi si të gjithë të tjerët nuk arriti të vazhdoj asnjë lidhje jashtë emisionit. Së fundi ai u fejua me një vajzë mjaft të bukur që quhet Hyrie, por që ajo nuk jeton në Shqipëri por në Amerikë dhe lidhjen e tyre po e mbajnë në distancë. Albi ka postuar një foto ku shihet duke folur me të, ku kishte shkruar që po i mungon shumë. Çifti shihet se janë shumë të dashuruar.